Sot do të flasim për Kosovën dhe gjithë problematikën e saj, sigurisht në këndvështrimin e lëvizjes vetëvendosje, përse me mua sot në studio është kryetari kësaj lëvizje, zoti Visar Ymeri, mirëserdhet në studio. Mirësojë falënderit. Zoti Ymeri, do ta nisim më njëherë me një rast të bujshëm, le të themi që po ende po debatohet dhe ka përplasur palët politike, por që mbi gjitha është shënuar një humbje jete me rastin Dehari. Dje kryeprokurori i Prizrenit, zoti Syl Hoxha, i doli në një konferencë të jashtëzakonshme për shtyp kur tha se nuk bëhet fjalë për vrasje, por për vetvrasje sipas provave dhe dëshmive, edhe sipas raportit të mjeku ligjor. Ndërkohë ju nuk e konsideroni vetvrasje. Le të themi e konsideroni vrasje në të gjitha deklaratat. Pse, ku i mbështesni ju këto deklarat? Në fakt, që kemi në thënë në prej fillimit, prej momentit kur Astrid Dehari, cili është aktivist i lëvizjes dhe ndosje, dhe i cili vdes në burgun e Prizrenit, kemi thënë dy gjëra. Njërën anë është që përgjësia e shtetit, institucion shtetëror në këtë rast, është e pashmangshme, pavarësisht rrethanave që kanë ndodhur. Rasti dhe dyta është që mënyra se si kanë trajtuar rastin organet e hetuesisë, Policisë Kosovës, po ashtu edhe prokuroria, dhe tëra jo luft mediatike, propagandistike që është bërë qëprejs shtunës e kalu para dy javë. Thoni, mënyra si është trajtuar, doni thoni që ka pas munges transparentës? Jo vetëm që ka pas munges transparentës, po ka pasur edhe rjedhje të informatave dhe ndalim të qasjes në provat e hetuesis për përfaqësuesit e familjes së kështu me radhë, e bën këtë rast jashtëzakonisht të dyshimt. Pra, ky lloj barikadimi i shtetit të institucioneve shtetërore të Republikës së Kosovës, ku njërë natë nuk kemi asnjë përgjegjësi nga askush brenda aparatit shtetëror për këtë rast, dhe në anën tjetër ku bllokohen tërësisht, pra nuk lën kurfarë qasje të kërkuara nga avokati që e përfaqëson familjen Dehari në këtë rast, e bën rastin edhe hetimin shumë të dyshimt. Prandaj ne nuk i besojmë fare këtij hetimi, e as më pak këtij konstatimi që nxori kryeprokurori i Prizrenit dje, dhe kemi kërkuar vazhdimisht që të kemi një hetim pavarur, mundësisht ndërkombëtar, në mënyrë që të jetë edhe kredibil, por edhe që ta zbarë rastin. Hetuesia në Kosovë nuk ka qenë asnjëherë interesuar që ta zbarë rastin. Vazhdimisht kanë qenë të interesuar që përmes propagandës mediatike ta orientojnë opinionin publik drejt asaj se çfarë ata duan të mendojnë rreth rastit të vdekjes së Astrid Dehari, e jo drejt vërtetës për këtë vdekje. Pra, edini që cila është vërteta juaj? Ne ende jemi duke kërkuar që t'i kemi të gjitha provat në mënyrë që pastaj të mund vlerësojmë nëse hetimi është duke u bërë në mënyrë të drejtë. Deri tash kemi parë që përmes rrjedhjes në media, të incizimeve të kamerave të sigurisë nga burgu, përmes deklaratave kundërthënëse të asaj dite, pra të 5 nëntorit dhe të deklaratave të më pastaj nga organet e ndryshme dhe përfaqësuesit të këtyre organeve, tregon që këtu organet shtetërore janë më shumë të angazhuara në fshehjen e së vërtetës se sa në zbarën e saj. Pra, kemi deklaratën e parë që vjen nga komandanti rajonal i policisë Prizren, Nezhmi Krasniqi, i cili më njëherë pas vdekjes së Astritit, pa u bërë ende një orë gjysmë që nga vdekja e Astritit, deklaron se Astriti ka vdekur si pasoj e konsumimit të mbidozuar të medikamenteve, gjë që pastaj me raport në autopsisë dhe absolutisht e pavërtet. Raport ky i cili përfundon pas, më falni, autopsia që përfundon pas dy ditë pasi që vdes Astriti, pra të hënën, ku konstatohet nga të gjithë ekspertët e angazhuar aty, që shkaku i vdekjes ka qenë asfiksia, e shkaktuar nga një objekt i fortë. Pra në gullfatja shkaktuar një objekt i fortë, e jo konsumimi, jo i vetë shkaktuar. Aty e thua që shkaku i vdekjes... Plak të vetë shkaktuar nga vetë... Kjo është pastaj raporti që ka dalë dje. Po konstatimi i aty për atyshëm i shkaku të vdekjes ka qenë që vdekja shkaktuar nga asfiksia, nga gullfatja, e kjo është shkaktuar mekanikisht nga një objekt i fortë. Dhe kaqë kanë vendosur aty ku kanë qenë edhe dy përfaqësuesit e familjes, pra ekspertët mjeku ligjor të angazhuar nga familja për këtë rast. Dhe raporti djesën pastaj që nxirret nga tre mjekët e mjekësisë ligjore, nga ekipi i institucioneve të Institutit të Mjekësisë Ligjore të Republikës së Kosovës, ka disa inkonsistenca logjike të branshme dhe shkencore, po të gjitha këto pastaj përmblidhen në pikën 3 të konstatimeve tyre, ku thuhet që dëmtimet janë besueshmërisht, pra, janë të veçkaktuara me ngurim. Dhe asnjëherë nuk shpjegohet pastaj se me çka janë shkaktuar të dëmtime, me cilin mjetë, ku është taj mjetë, qëfar forme ka, si ka mundur të shkaktuar në këto, e kështu me rallë. Pra ka një mori inkonsistenca shpari në vetë mënyrën se si është trajtuar
procesi i hetimit të rastit, pastaj se si konstatimi i krye prokurorit i djeshëm në konferencën për shtypi cili vjen me njëherë pas publikimit të raportit të autopsis dhe as njëherë pa treguar cilat kanë qenë kjo procesi tjetër i hetimit të rastit për mes cilit pas ka arritur në këtë konkluzion që është vetvrasje dhe po ashtu edhe vetë kredibiliteti këtyre njerëzve që kanë qenë përfshirë në të proces. Pra në një shtet, si që është Kosova, shteti kapër, ku institucionet kryesore janë të kontroluara nga partitë politike, e veçanërisht Partia Demokratike e Kosovës, dhe nga krimi organizuar njëkohësisht. Pra hetuesia në polici, njerëzit kryesorë. Kësaj ngjarje letërsh. Po tash ne duhet ta dimë sipas të vërtetën për ta kuptuar edhe motivin dhe qëllimin e fshehjes së protestës. Mirë po, për çka ka një insistim dhe investim për ta orientuar opinionin publik aty ku do pushteti, e jo aty ku është e vërteta, kjo është shumë e qartë. Çfarë do bëni ju në këtë moment kur drejtësia le të themi mbaroi punën e saj, doli në një konkluzion, thash kryer vetvrasje, ndërkohë çështja është politizuar shumë? Po, shihe, s'pari duhet ta kemi parasysh që Astrid Dehari, si aktivist politik, është mbajtur në burg. Pra ajo është arrestuar padrejtisht, pa kur farë prove, bashkë me 5 aktivist tjerë, pra 6 gjithsej, televizive dhe ndosje, mbi të cilët ka rënduar dhe rëndon aktakuza më e madhe që mund t'i bënë dikujt, pra aktakuza për terrorizëm, dhe ky arrestim dhe aktakuza janë bërë pa pasur asnjë provë të vetme që i lidh këta persona me atë sulmin përmbi ndërtesën e kuvendit për cilin këta akuzohen. Për 68 ditë janë mbajtur në burg, pra 2 tjerë vazhdojnë të mbahen në burg, 3 tjerë janë në arrest shqiptar, po Astrid është mbajtur për 68 ditë në burgun e Prizrenit, asnjëherë nuk është marrë pyetje, as intervistuar për akuzën mbi të cilën e cila ka rënduar mbi të. Dhe që neve na lënë të kuptojmë se arsyeja pse janë arrestuar këta gjashtërinë është politike, sepse këta janë arrestuar dhe janë bajtur burg si aktivist televizive dhe ndosi, pas si aktivist politik, kundërshtar ndaj regjimit edhe politikave të regjimit. Dhe me qenë se janë të arrestuar për mes një rastit të mënduar, pa fakt edhe pa prova, atër qartazi këta e bën një arrestim politik. Edhe tash për brenda këti arrestimi politik, në momentin e kolapsimit të rastit si tilë, me qenë se nuk kanë mundë të të mbështesin asë me argumente, asë me prova, atëherë ndohë një tragedi tjetër në këtë rast vdekja e Astrid Deharit në burg. Në rrethana të pasqaruara, të cilat edhe sot janë të pasqaruara. Pra për ne, ky hetim nuk ka përfunduar, ne insistojmë që të kemi një hetim pavarur, i cili do të zbartë të vërtetën për vdekjen e Astrid Deharit. Ajo që ka bërë prokuroria dje dhe institucionet e hetuesis, e cila është udhëhequr kryesisht nga njerëz që janë prapë them të afërt me pushtetin dhe të emëruar drejt pas drejti nga pushteti, është absolutisht e papranueshme dhe është absolutisht jo kredibile. Vetëm të përmend disa fakte. Syl Hoxha si krye prokuror është person i cili përflitet në këto përgjimet në mes të ish shefit grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës Adem Grabovcit, që dolën gjatë muajit gusht këti viti, në të cilat a i shihet që në bashkëpunim me Kadri Veselin, aktualisht kryetari Partisë Demokratike, dhe me Hashim Thaçin, atë botë kryeministë dhe ish kryetari Partisë Demokratike, praktikisht i caktojnë njerëzit e tyre, të besuarit e tyre dhe të dëgjueshmit e tyre në secilin pozicion të rëndësishëm të udhëheqës të organeve më të rëndësishme shtetërore. Pra që nga prokuroria, të hetuesia në polici, të policia në përgjësi, e të ndërmarit publike, të agjensit e pavarra, e që besa me një lidhje nga njerë edhe me disa prej medjave në Republikën e Kosovës. Dhe kjo të regon për një rjet të organizuar, i cili ka për qëllim që njërën anë të ka për shtetin për të apërdoru për interesa personale, dhe në anën tjetër të i bëj qëfar dëshkele ligjore, aktet e krimit, korupcionit e kështu mëral, të pandëshkueshme. Është kak të ndikimit që kanë policinë, prokurorie, kështu më radhe. Tash janë të ta njerës të cilet edhe kanë mëntuar rasin ndaj këtyre 6 aktivizve dhe të cilet e kanë hetuar vrasjen ose më falë një vdekjen e Astrid Deharit në burgun e Prizrenit. Syl Hoxha është njëri prej tyre, i përfolio në ato. Se e kemi Nezhmi Krasniqi, që si po ashtu është shumë i afërt me Partinë Demokratike të Kosovës, njeri i cili është tash komandant rajonal i policisë në prej tre mjekve, ekspertve, mjek religjor, nënshkruar në raportin e autopsis që doli dje, dy prej tëre aktualisht janë në hetime për shkak të keq përdorimit pozitës zyrtare, për shkak të dhënjes së deklaratave dhe raporteve të rreme përsa e përket autopsis në raste tjera të
që e kanë kryer autopsinë, dhe kështu natyrisht që këta njerëz të cilët janë nën akt akuza, janë të hetuar, janë të kapur, dhe janë të emëruar nga partia politike. Por apo përdorni ju këtë rast politikisht për vetë faktin se në Burgër nuk ndodhet një person, por janë edhe disa të tjerë për lirimin e të tjerëve të cilët ndodhen aktualisht në Burgër me akuzën e terrorizmit? Janë dy gjëra këtu. Për rastin e Astritit, ne çfarë kemi kërkuar deri tash? Kemi kërkuar drejtësi. Dhe drejtësia dhe personin e saj. Dhe kemi kërku hetime të pavarra që do të zbardhin rastin. Të mos harojnë një gjë. A keni kërkuar ju videokasetat e lethemi të kamerave të Burgut, keni kërkuar provat për t'i parë? Në disa instanca, avokati... Qëpar keni bërë ju që toni që kjo drejtësi nuk është e drejtë? Avokati i angazhuar nga familja. I ka bërë disa kërkesa ndaj prokuroris në mënyrë që t'u lejohet dy ekspertve mjeku ligjorë, po ashtu të angazhuar nga familja, njeri vjen nga Tirana, tjetri nga Londra, shqiptar nga Londra, që të kenë qasje edhe në prova dhe dëshmi tjera, në mënyrë që dhe ata kenë mundësin që ta bëjnë një hetim të gjithë mbashën të asaj se që farë kanë dole. Pra, me qenë se kanë marë pjesë në autopsi, e kanë konstatuar bashkë shkaktarin e vdekjes, i kanë konstatuar bashkë edhe lëndime tjera të gjetur aty në trupin e Astritit, natyrisht që pra ata ta kenë më të qartë se si ka mund të vije drejt vdekjes Astritit, duhet të kenë qasje edhe në prova tjera, të cilat asnjëherë nuk janë dhënë nga prokuroria. Dhe para mendonin, 15 nëntor, pra 3 ditë para se me dalë me konstatimin që Astriti qenë ka vetëvrarë, prokuroria i këthem përgjigje avokatit dhe i thot që qasje në këto prova nuk mund të ajapim për arsye objektive, sepse nuk i kemi asne. Pra prokuroria deri më 15 nëntor, 3 ditë para nxjerrjes së përfundimit për vetvrasje, nuk ka pasur as vet qasje në këto prova. Si u bë që brenda këtyre 3 ditëve, edhe u kompletu raporti autopsisë dhe me njëherë doli prokuroria dhe tha që është vetvrasje. Pastaj tha që kemi intervistuar 17 persona dhe nuk kemi asnjë të dyshuar. Për çka janë intervistuar këta 17 persona? Çka kanë thënë ta? Kush janë këta persona të intervistuar? Dhe në gjitha këto mungojnë si informata për publikë. Ka të cilve të ri intervistuar, madje? Po, sparin nuk dihet nëse ata janë intervistuar sikur dëshmitar apo sikur të dyshuar, që është shumë rëndësishme. E dyta nuk dihet se kush janë ata. A janë ata të burgosërit aty, a janë ata gardianët, a janë ata drejtori i burgut, a është infermierja që për herë të parë ka pa Astritin të shtrirë në dhomën e qëris, e kështu më rallë. Po këto janë informata nga cilat familja edhe avokati dhe ekspertet e angazhuar nga familja kanë qenë privuar. Dhe kjo natyresht pastaj që shton dyshime për atë se diçka këtu po fshihet. Në rast të Astrit Deharit, shteti është angazhuar në mënyrë që ta fshi njërën anë, duke penguar qasjen në informata për palën në këtë rast familjen, të afshetë vërtetën, dhe në anën tjetër, për mes propagandës mediatike, të riorientoj publikun drejt diçkaje ku ata kanë dashur. Këtë e fundi se përket këse qështë, në fakt mori një vëmendje, le themi edhe ndërkombëtare, pati një reagim edhe nga zoti, nga sekretari i jashtëm britanik Boris Johnson, gjatë vizitës që ishte në Prishtinë, ku ngushëlloi familjen dhe kërkoi një hetim të pavarur dhe sakt të këse qështje, por nuk ka pasur një ndikim nga institucionet shqiptare. Ju si shikoni këtë pjesë? Po mendoj që natyrisht që ky është një rast i cili i prek shumë gjëra. Pra nuk është një rast i thjeshtë dhe kjo natyrisht që nuk mund të reduktohet vetëm në aspektin teknik të autopsisë. Rasti vdekja e një aktivisti politik në Burg është edhe pikpyetje për demokracinë, edhe pikpyetje për të drejtat elementare që duhet i garantojë një njeriu, edhe pikpyetje pastaj edhe për sigurinë e qytetarëve brenda Republikës Kosovës, po çebesa edhe pikpyetje për mënyrën se si Kosova po qeveriset dhe në çfarë rrugtimi po shkon ajo. Pra konsideroj që për sa i përket Republikës Kosovës, vdekja e Astrit Deharit në Burgun e Prizrenit pak a shumë e paraqet të vërtetën e këtij shteti të kapur dhe mënyrën se si funksionoi ai, po çebesa edhe limitet ose mungesën e limiteve deri ku ai shkon për ta luftuar kundërshtarin politik. Ndërkohë që natyrisht që kjo do duhet kishte një ehon më të madh kombëtar. Pra në këtë drejtim konsideroj që çdo kush që përfaqëson një grupacion politik ose një institucion të dy shteteve shqiptare do duhet ta kishte një deklarim dhe një qëndrim ka shikë kësaj çështje në mënyrë që të insistohet që hetimet të jenë të pavarura, transparente dhe që e vërteta të zbardhë. Deri tash, fatkeqësisht, nuk kemi parë një reagim të tillë nga institucionet e Republikës së Shqipërisë dhe kjo është e çuditshme dhe unë do të kisha pritur që të kemi një reagim të tillë në mënyrë që të insistohet në drejtësi për Astritin, siç po insiston tash secili qytetar i Republikës Kosovës, siç e keni parë edhe nëpër marshe që organizohen nga shoqëria civile, po edhe në përgjithësi në secilin mjet të komunikimit publik që këta qytetarë kanë. Pra, sot
kërkesa për drejtësi për Astritit është ndryruar në kërkesë mbar popullore në Republikën e Kosovës dhe kjo është drejtësi për Astritin, po jo vetëm për Astritin, kjo është drejtësi për popullin e Kosovës. Sepse sot e kemi veçantë që ju keni kërkuar në Kuvendin e Kosovës për këtë ngjarje. Ne insistojmë që kjo të mbahet, sepse konsiderojmë që këtë problem politik që e kemi, dhe problem në mënyrën se si funksionon shteti i Kosovës, dhe mënyrën se si Republika e Kosovës, institucionet e saj, i trajtojnë çështjet kaq të rëndësishme dhe kaq ndjeshme, duhet domosdoshmërisht të diskutohet në Kuvendin e Republikës, dhe natyrisht që duhet nxjerrë edhe vendime nga Kuvendi i Republikës për sa i përket çështjeve. Pra, seanca duhet mbahet, mirë, për ta mbajtur seancën në nevojitën 40 nëshrime. Aktualisht i kemi 39, i kemi pasur në dy raste 40 nëshrime, sa herë që kemi arritur të 20 deputetet e nevojshëm për ta thirrur seancën e jashtëzakonshme, kemi pasur tërheqje të një deputeti për ta prishur të, dhe këto janë bërë kryesisht përmes trysnisë që kanë ardhur nga veçanërisht kryetari i parlamentit të Katri Vesiri. Dalim pak tek marrëveshja e fundit e konsideruar e shumë e suksesshme në fakt për kodin e ri telefonik të Kosovës, marrëveshje cilën ju e keni kundërshtuar, e keni hedhur poshtë dhe keni thënë që cënon suverenitetin e Kosovës. Po, kjo marrëveshje cënon suverenitetin e Kosovës në shumë forma. E para është që ky kod telefonik në fakt nuk po i ndahet Kosovës, ose nuk do të jetë i Kosovës, po i ndahet Kosovës me pëlqimin e Serbisë që i bie që titullar pronar i kodit të jetë Serbia, dhe Serbia pastaj t'ia jap pëlqimin që këto ta administrojë Kosovë, që është absolutisht e papranueshme për ne. Ne kemi një rezolutë kuvendit ku kërkohet nga qeveria e Republikës Kosovës që në bashkëpunim me qeverinë e Shqipërisë të aplikojnë kodin plus 355 edhe në Republikën e Kosovës, dhe kështu ta kemi një kod të telefonisë mobile në pamundësi pra për ta nxjerrë kodin nga ITU-ja. Ka ekzistuar dhe ekziston vazhdimisht edhe kjo rruga e dytë, e cila do të nënkupton të antarësimin e Kosovës në ITU, që do të nënkupton të spari aplikimin dhe pastaj votat e 2/3 të antarëve të organizatës ndërkombëtare të telekomunikacionit. Aplikimin e drejtë për drejtë, sepse besoj aplikimi është bërë, por nëpërmjet Brukselit, apo jo? Jo, për antarësim. Aplikimi është bërë përmes Vjenës për të ndarë kodin me pëlqimin e Serbisë, për këtë tjetër gjë. Ne kemi kërkuar që ose të aplikojnë drejtpërdrejtë si Republika e Kosovës në ITU, siç bëmë me UNESCO për shembull. Dhe natyrisht pastaj që t'i bindim tjetër që të votojnë në favor të antarësimit, ose nëse kjo nuk bëhet, atëherë ta marrin kodin e Republikës së Shqipërisë. Si shtet sovran, ne do duhet ta keshim këtë të drejtë që të vendosim për një çështje të tillë. Po meqense nuk e kemi këtë të drejtë, atëherë automatikisht kjo nënkupton që Kosova nuk është vend sovran. As më tepër kur kodi që i ndahet është kod gjeografik. Është përgëzuar dhe nga ndërkombëtarët, vetë komisioneri Han e cilësoi një marrëveshje jashtëzakonisht. Po, po, se cila marrëveshje arritur në Bruksel është përgëzuar nga ndërkombëtarët, por kjo nuk do të thotë që është e mirë nga komisioneri Han. Sa më edhe marrëveshja për krimin e zajetnisës komune me shumicë serbe është përgëzuar dhe është instituar që të zbatohet mirë, po ajo marrëveshje do ta bosnizonte Kosovën. Nuk mund të jetë mirë. Me marrëveshjen për telekomunikacionin, sepse kjo nuk merret vetëm me kodin, po i ka elemente të tjera, Kosova i lejon operatorit publik serb që të futet në territorin e Kosovës, që të ketë licencë telefonisë fikse, që të ketë licencë të telefonisë mobile, duke i përjashtuar plotësisht rregullat e tenderimit publik, prokurimit publik për këtë çë, dhe të cilës pastaj i takon një pjesë e infrastrukturës fizike të telekomunikimit në Republikën e Kosovës, ku kjo kompani nga Serbia tash publike bëhet pronare. Dhe kjo pastaj është precedent jashtëzakonisht i rrezikshëm që do ndodhë në Republikën e Kosovës pretendimet pronësore të Serbisë ndaj së cilës janë shumë të mëdha. Në secilin resurs ekonomik, Serbia pretendon që është pronare. Dhe tash me telefonin, po hapet një etap e re, ku Serbis po i pranohet pjesërisht pronësia për mbi infrastrukturën e Republikën e Kosovës, të cilën deri dje e kishte të uzurpuar ilegalisht. Pra çfarë po ndodh në dialogun me Serbinë është që strukturat ilegale serbe, përfshira në uzurpim dhe krimet ndryshme ndaj shtetit Kosovës, pronës private, po edhe ndaj njerëzve, vrasin e Enver-Zyberit e kështu me radhë, policit e Enver-Zyberit dhe kështu me radhë, tash po legalizohen. Ndërkohë, liberalizimi i vizave është quajtur vetë nga presidenti, tha që një padrejtësi që është bërë kosovarëve, ndërkohë që ndërkombëtarët, komisioneri Han ka kërkuar le të themi plotësimin e kriterëve para se të hidhet ky hap. Le të themi që për të shënuar hapa pozitiv në integrimin e një vendi, siç është miratimi ose marrja e liberalizimit të vizave apo edhe çështjet e tjera, duhet të ketë një klim të mirë politike, duhet të ketë një dialog me spalve, Kosova ka për detyrë që të vazhdojë përpara dhe dialogun me Serbinë edhe një sër reformash të tjera. Ju si partia që kundërshtoni le të themi gjithçka të qeverisë, që jeni në një luftë të hapur, e ndjeni veten përgjegjës për këtë vonesë? Në fakt, nëse vendosje e kundërshtojmë se cilën politik a vendim të qeverisë, i cili o e cenon sovranitetin e Republikës, që ndodhë shpesh, o e cenon kushtetuçmërinë e Republikës, që po ashtu ndodhë shpesh, o e cenon interesin ekonomik të Republikës, e cila për ndodhë
po ashtu shumë shpesh. Dhe në këtë drejtim konsideroj që e drejtë do duhet e ishte të thua që Lëviza Vendosje e kundërshton cungimin e sovranitetit, teritorit edhe pavarësisë së Republikës së Kosovës dhe me qenë se kemi qeveri të cilat vazhdimisht janë të angazhuara vetëm të bëjnë këto, pra këto cungime, atë natyrisht ne kundërshtojmë për shumë gjëra. Përsa i përket liberalizimit vizave, janë dy kritere të cilat janë vendosur nga Komisioni Evropian, pas të cilave thua që Kosova do ta marrë liberalizimin e vizave, ne konsiderojmë që kriteri që është i lidhur me demarkimin e vizës kufitare mes Kosovës dhe Malezi, është edhe i padrejtë dhe i papranueshëm, sepse është kriteri që i vendoset vetëm Kosovës, nuk i vendoset edhe vendet tjera, dhe për ne të paktën e asë në spjegimin që kemi marrë nga komisioneri Han në këtë rast, nuk ka një spjegim logik të ndërlidhjes në mes të shënjimit të vizës kufitare në Malezi dhe liberalizimit vizave. Po, ky kriter nuk është kriteri vetëm. Kriteri, alo më i rëndësishëm, është lufta kundër krimit dhe korrupsionit, për cilin qeveria e Republikës Kosovës nuk flet kur. Po, i cili nuk është, nuk mund të thuhet që është kriteri përmbush. Edhe këtë vazhdimisht e thonë edhe Bashkimi Evropian. Unë konsideroj që po, qytetarët e Kosovës, në mënyrën që si mbahen të izoluar, është padrejtësi që bëhet nga Bashkimi Evropian, dhe Bashkimi Evropian fatkeqësisht ka pasur në raste të shumta një qasje ose standarde dy fishta, karshi i Republikës Kosovës për shqiptarëve në përgjithësi krahasuar me vende të tjera. Dhe kjo qasje duhet të ndryshojë, por kjo ndryshon vetëm me angazhimin dhe insistimin tonë që trajtohemi të barabartë me të tjerë. Shkurtimisht, sepse ne po na përfundon në kohë, ju ndodheni në Tiranë në kuadër dhe të samitit të diasporës, njoftuar nga kryeministri Rama, ndërkohë duke na sqaroni pak pozicionin tuaj këtë ftesë këtu dhe rolin le të themi të institucioneve kosovare dhe si është marrëdhënia pas deklaratave që zoti Rama bëri në Beograd dhe që tensionoi le të themi disi marrëdhënien mes dy vendeve. Po, ne është e vërtetë që këtu kemi ardhur për të marrë pjesë në samitin e Mërgatës, të ftuar nga kryeministri Rama. Këtu jemi si mysafirë në këtë summit, konsideroj që ky summit është edhe i mirë dhe i dobishëm, po do duhet të ishte më mirë strukturuar dhe do duhet ta kishte, mendoj unë, një, meqenëse është i pari këtij lloji, do duhet të kishte edhe, si them kështu, vendime të zbatueshme në të ardhmen. Konsideroj që Mërgata shqiptare, gjithandaj ku jetojnë shqiptarët, ja është më e bashkuar sa që jemi ne këtu si shtete, dhe ne duhet marrim shembull se si bashkohen shqiptarët për të mirën e përgjithshme nga Mërgata dhe janë njerëz zakonisht edhe të dobishëm edhe të rëndësishëm për zhvillimin e vendet tona. Përsa i përket marrëdhënieve Kosovë-Shqipëri, unë konsideroj që mungon një lloj bashkëndimi i politikave, veçanërisht në politikën e jashtme, po çevesa në fushën e ekonomisë, të cilat së bashku do të na faktorizonin shumë më shumë. Pra konsideroj që shqiptarët do duhet që të bashkërendohen dhe me këtë bashkëndim dhe me këtë bashkim të bëhen më të fuqishëm kashi të rrisnive që vijnë nga Serbia dhe të ushtrojnë një lloj kushtzimi të kashi të Serbisë për shkak të qasjes që ajo e ka ndaj shqiptarëve e jo që të ndahen dhe kështu të jenë edhe më dobët. Gjurmët e Beogradit janë shuar, s'ka më tensione le të themi pas Beogradit vizitës kryeministrit. Ato tensione kanë qenë të stisura nga Hashim Thaçi, konsideroj unë, dhe ai ka bërë ato vetëm e vetëm se ai do të jetë personi kryesor si i flet me Beogradin, sepse rëndësia vetme e tij politike për ndërkombëtarët është miqësia e tij me Vučićin.